A e dinit se në disa eksperimentet famshme psikologjike që janë kryer pak vite më parë, studiuesi, domethënë, ata i lanë njerëzit krejtësisht vetëm në një dhomë bosh. E di për cilin eksperiment po flet faktikisht. Po, është ai ku i lanë pa telefona, pa libra, pa asnjë lloj, si më thon, shpërqendrimi, vetëm ata dhe heshtja, për rreth 15 minuta. Një mahth i vërtet për njeriu modern. Eksakt. Dhe ajo që zbuluan ishte vërtet tronditse. Një përqindje e lartë e pjesëmarrësve zgjodhen të jepnin vetes një goditje të lehtë elektrike nga një aparat aty pranë, vetëm që të mos rrinin thjesht në qetësi me mendimet e tyre. Ua! Do të thënë preferuan dhimbjen fizike? Fiks. Njeriu modern e ka kaq shumë të merr qetësinë sa që preferon një dhimbje reale fizike mbi heshtjen. Është një tregues i ashpër, po jashtëzakonisht i saktë i gjendjes sonë të përditshme, e di. Ne kemi mushur ekzistencën tonë me një zhurmë të pandërprer sepse heshtja në një farë mënyre na duket si një zbrazdi që kërcënon të na përpijë. Dhe pikërisht këtu e nisim këtë eksplorim të thellë sot. Sepse mendojeni kështu, çfarë ndodh nëse ajo heshtje që njerëzimi e shmang me kaq dëshpërim nuk është as pak një domë zbrazët? Një pyetje shumë e bukur. Çfarë ndodh nëse është i vetmi mjedis ku mund të gjejmë ato që kërkojmë gjithë jetën? Ne do të analizojmë një burim të vetëm sot. Një tekst që funksionon si një hartë e lashtë e fshehur në një shishe. Dhe është një tekst mjaft i veçantë. Po, bëhet fjalë për poezinë Ati, Heshtja dhe Dashuria, nga Nikonin Sh. Lëmezhi. Është një tekst i shkurtër, por me një thellësi që sfidon gjithçka që ne mendojmë se dim për lumturinë. Misioni ynë sot është të deshifrojmë, domethënë, këtë formulë shpirtërore që bazohet në 3 elementë thelbësor: prania hyjnore, qetësia absolute dhe dashuria. Ësakt. Dhe besoj se është thelbësore që ta dëgjojmë të gjithë para se ta zbërthejmë. Patjetër, për të pasur të qartë çdo referencë, le ta dëgjojmë fillimisht të plot këtë tekst. Ajo nis me një epigraf që faktikisht është një citim nga Ungjilli i Gjonit, thotë: "Nëse ndokush më do, ai do të më mbaj fjalën. Ati im do ta doj, tek ai do të vim dhe tek ai do të banojmë." Dhe kjo është Gjoni 14, vargu 23. Një hapje mjaft e fortë? Po, dhe më pas, poezia vazhdon kështu. Ati banon në heshtjen e përjetshme. I kupton të gjitha gjuhët, por flet vetëm atë të dashurisë. Prandaj o njeri, nëse dëshiron të jesh vërtet i lumtur, rri me Atin, në heshtje e mëso dashurinë. Dhe do të mjaftojnë ty, Ati, heshtja dhe dashuria. Shumë e thellë. Ka edhe 2 rreshta të fundit: sa bukur në këtë heshtje mbushur me dashuri, jetoj më së i lumtur me ty, o At. Kjo është e gjitha. Gjithmonë më bën përshtypje minimalizmi i këtij teksti. E di si një eksperte në këtë fushë, jam me mendimin që e gjithë pesha e tij arkitekturore mbështetet pikërisht tek ai citim hyrës nga Gjoni. Domethënë të pjesa e banesës. Eksaktësisht. Kjo nuk është thjesht një hyrje poetike. Është një përmbysje radikale e mënyrës se si njerëzimi e ka kuptuar konceptin e shenjtës, si me thonë, për mijëra vjet me radhë. Si kështu? Shiko, nëse shohem historinë e besimeve, njerëzit gjithmonë e kanë kërkuar hyjnoren jashtë vetes, diku në një lartësi të paarritshme. Kanë ngjitur majat e maleve si Olimpi, kanë ndërtuar zikurate të larta, piramida, apo tempujt gjigant me mure të trasha e dyer të rënda. Vetëm për t'u afruar pak me një zot që, domethënë, supozohej se jetonte shumë larg. Fiks. Pra, e shenjta ishte gjithmonë diçka gjeografike, diçka që kërkonte një udhtim të gjatë fizik për t'u arritur. Zoti shihej, si të them, si një sovran i largët që jepte urdhra nga qielli. Një distancë e madhe. Po, për pastaj vjen ky rresht. Tek ai do të banojmë. Ky është një tërmet teologjik. Zhduk çdo distancë. Ua, e vërtet? Nuk e kisha menduar kështu. Zoti nuk kërkon më një tempull prej gurit të gdhendur. Ai zgjedh të kthej vetë njeriu brendësinë e tij më intime në banesën e tij të përhershme. Është ai kalimi absolut nga një entitet i jashtëm, i ftohtë dhe vëzhgues, të një prani thellësisht e brendshme. Por prit pak, sepse këtu lind një problem logjik, nëse mund të luaj pak rolin e skeptikut. Patjetër, urdhëro. Nëse ky i ftuar absolut, perfekt, krijuesi i universit e me radhë, vendos vërtet të zhvendoset dhe të banoj brenda mendjes njerëzore,
a nuk është mendja jonë një vend i tmerrshëm për të jetuar? Çfarë nën kupton me të tmerrshëm? Dua të them, brendësia e një njeriu normal, sidomos sot, është një kaos i vërtet. Është e mbushur me ankthet e faturave që duan paguar, me inate të vjetra për gjëra të vogla, me pendesa për të shkuarën, frikë për të ardhmen. Po, një dhomë e rrumujshme. Tekstit. Te pjesa e heshtjes. Po, ai kërkon një ambient specifik, heshtjen e përjetshme. Domethënë, ai nuk pret që njeriu të jetë i përsosur qysh në fillim, nuk pret që dhoma të jetë e mobiluar, me nuk e di virtyte të pathyeshme. Ai thjesht kërkon që njeriu të krijojë hapësirën të ndalë zhurmën. Me qartë. Dhe këtu duhet të theksojmë një dallim thelbësor. Kjo heshtje nuk është thjesht mungesa e tingullit. Nuk është ajo zbrastia për të cilën folëm në fillim që i tmerron njerëzit në ato eksperimente. Pra nuk është si kur fiken dritat e mbetesh i vetëm në një dhomë bosh. Në këtë tekst, heshtja është një prani aktive. Si një substancë më vete. Eksakt, është një substancë, një lloj arkitekture brendshme e shpirtit, dhe për ta kuptuar mekanizmin se si funksionon kjo, nuk ka shembull më të mirë se sa takimi i famshëm i profetit Elia me Zotin. Ah, po, e mbaj mend atë histori. Është një ngjarje thelbësore biblike që faktikisht lidhet drejt për drejt me këtë poezi. Elia qëndron në mal duke pritur kalimin e hyjit. Dhe çfarë ndodh fillimisht? Vjen një stuhi ere aq e dhunshme saqë shkatron shkëmbinjt, por teksti thot qartë Zoti nuk ishte në erë. Një zhurmë shurdhuese me siguri. Po, e tmerrshme. Më pas toka qahet nga një tërmet masiv, por Zoti nuk ishte në tërmet. Pas tërmetit shpërthej një zjarr përvëllues, por ai nuk ishte as në zjarr. Do me thënë gjitha këto janë fenomene masive, agresive, dërmuese. Tamam. Dhe pasi kalojnë të gjitha këto zhurma apokaliptike, vjen një, si me thënë, frymë e lehtë. Një murmurim gati e padëgjueshme, një heshtje e thellë, dhe pikërisht aty fshihej prania hyjnore. Kjo ngre një pyetje pseje shumë interesante nëse mendohesh pak. Për shembull, Pse një krijues që supozohet se zotron fuqinë për të qarë malet me tërmete dhe zjarre, zgjedh të komunikojë përmes një murmërime apo një heshtjeje. Më duket sikur thjesht nga pikpamja e efikasitetit. Nëse do vëmendjen e dikujt, një tërmet bën punë shumë më mirë. bën punë për të ngjallë frikë, patjetër, por jo marrëdhënie. E bukur kjo. Mendoje pak. Nëse dikush krijon një stuhi apo një tërmet, ti do me thënë njeriu detyrohet t'i kushtoj vëmendje. Zhurma e madhe e dhunon vullnetin e njeriut, ajo i merr peng vëmendjen përmes terrorit. E vërtet, reagon nga instinkti i bjetesës. Fiks, por një murmurim e lehtë apo heshtja kërkon diçka krejt tjetër, kërkon pjesëmarrje të vullnetshme, që dikush të dëgjojë një përshpëritje, duhet të ndalet vetë, duhet të pushojë së foluri, duhet të ulë frymëmarrjen e tij dhe të përkulet drejt tjetrit. Është një zgjedhje pra. Po, hyja zgjedh heshtjen si parim komunikimi, sepse është e vetmja mënyrë që respekton plotësisht lirinë e njeriut, kërkon që ne të zbrazim egon dhe të pranojmë të heqim dorë nga zhurma jone brendshme. Është vërtet një perspektive jashtëzakonshme. Teksa po flisje, kjo po bën të mendoj për mënyrën se si funksionojnë valët e radios. Valët e radios si kështu? Po, mendoje pak. Është një lloj si të përpiqesh të dëgjosh një simfoni klasike të mrekullueshme, ndërkohë që radioja brenda mendjes tënde po kap njëkohësisht 3 stacione lajmesh, 2 kanale me muzikë agresive dhe një zhurmë statike në sfond. Po e kuptoj. Problemi nuk është se simfonia nuk po transmetohet. Problemi është ndërhyrja. Heshtja, në këtë rast nuk do të thotë thjesht t'ja ulësh volumin botës ose ta fikësh atë. Heshtja është rregullimi sakt i frekuencës. Një analogji e shkëlqyer vërtet. Është ai akti i pastrimit të stacioneve të tjera, derisa të mbetet vetëm ajo valë ku transmetohet kjo trani hyjnore. Jam plotësisht dakord. Dhe kjo na çon te një dimension tjetër që e bën këtë poezi kaq unike, domethënë çfarë ndodh në atë frekuencë kur më në fund arrin ta izolosh, si komunikohet aty brenda. Çfarë gjuhë flitet aty? Eksakt. Poezia jep një përgjigje që në pamje të parë duket e thjeshtë, por fsheh një oqean me kuptime. Thotë që ati kupton të gjitha gjuhët, por flet vetëm atë të dashurisë. Këtu më duhet të ndërhyj sërish si avokat i djallit, siç bëra pak më parë. Patjetër, është e nevojshme. Për një njeri pragmatik,
E gjithë ky diskutim për të mbyllur syt, për të gjetur heshtjen edhe për të dëgjuar gjuhën e dashurisë, mund të tingëllojë thjesht si një arratisje. Si eskapizëm. Po si eskapizëm total, ndoshta bota ka probleme reale, ka varfëri, padrejtësi, konflikte në punë apo nuk e di në familje, a nuk është kjo thjesht një mënyrë për të fshehur nga përgjegjësitë e jetës reale? Si mund të zgjidh diçka nëse thjesht ulesh në një dhomë të qetë? Ky është ndoshta keqkuptimi më i madh rreth spiritualitetit në përgjithësi, dhe poezia mbrohet në mënyrë gjeniale nga ky keqkuptim pikërisht me atë frazën "I kupton të gjitha gjuhët". Çfarë nën kupton me këtë? Shiko, kur njeriu vendos të hyjë në atë heshtje, ai nuk e lë realitetin e tij të përditshëm jashtë derës. Ai futet aty brenda me gjithë bagazhin e tij emocional. Gjua e stresit, gjua e një fature që siç the ti nuk di si ta paguaj, gjua e një zemërimi ndaj një miku që e ka tradhtuar, apo gjua e dhimbjes fizike. Të gjitha këto janë, si me thon, gjuhët që ati i kupton intimisht. Pra nuk e kërkon për sosmërinë para se të hysh. Jo, Zoti nuk kërkon që njeriu të pretendojë se gjithçka është perfekte. Ai e merr këtë kaos frekuencash njerëzore dhe pastaj bën atë që e bën, këtë proces transformues dhe jo eskapist. E kthem përgjigjen ekskluzivisht si dashuri. E kuptoj. Domethënë, Zoti funksionon pak a shumë si një qendër përkthimi e pakushtuar. Mund ta themi edhe kështu. Pavarësisht se sa i ndotur apo i dëshpëruar është mesazhi që dikush dërgon në atë heshtje, përgjigja që merr pas është gjithmonë e filtruar dhe e kthyer në dashuri të pastër. Pikërisht, dhe vëre me kujdes se çfarë urdhëron poeti në vargjet pasuese. Thot, rrim me atin në heshtje e mëso dashurinë. Fjala mëso është çelësi këtu. Jo thjesht dëgjo, por mëso. Esakt. Kjo do të thotë që dashuria nuk është thjesht një ndjenjë ngrohtë që konsumohet në mënyrë pasive brenda dhomës. Dashuria është një gjuhë e re që duhet përvetësuar, në mënyrë që njeriu të jetë i aftë ta flasë atë kur të hap derën dhe të dalë përsëri jashtë në atë botën e zhurmshme që lam pas. Po e shoh tani. Nuk është një shpellë ku ti izolohesh përgjithon. Është më shumë si një dhomë përgatitore. Tamam. Kjo krijon një lloj cikli absolut funksional apo jo? Mendoje, nëse dal jashtë në një botë kaotike dhe filloj të përdor atë gjuhë të dashurisë duke falur dikë, apo thjesht duke dëgjuar dikë me durim, unë natyrisht që do të shpenzoj energji. Pa diskutim. Dhe nëse thjesht vazhdoj të jap, pa ndalim, herët avon bateria do të bjerë, do të mbetemi zbrazët. Prandaj duhet të kthehem sërish te heshtja. Ai është thelbi. Është një ritëm i domosdoshëm frymëmarrje, si më thën. Thith heshtje dhe prani hynore, pastaj nxjerr jashtë dashurinë në veprime konkrete njerëzore. Dhe po su ktheve të mbushësh sërish në qetësi, fillon të reagon sërish me gjuhën e botës, me inat, me stres, me konflikt. Është një mekanizëm i përsosur që shpjegon saktësisht sepse aktivizmi i pastër, pa asnjë thellësi shpirtërore, shpesh çon atë ezaurimin total ose në atë që ne quajmë burnout. Shumë e vërtet. Edhe kur ky cikël mbahet i shëndetshëm, kur ekuacioni gjen ekuilibrin e tij, ne mbërrim tek ai fundi mahnitës i poezisë. Autori e përmbyll duke dalë nga teoria edhe duke folur nga një përvojë tërësisht personale. Kur thot, jetoj më si i lumtur me ty. Po, sa bukur. Në këtë heshtje mbushur me dashuri, jetoj më se i lumtur me ty o atë. Këtu kemi të bëjmë me një koncept që shpesh në teologji mund të përshkruhet si empirizëm shpirtëror. Empirizëm shpirtëror. Më duhet ta pranoj, ky tingëllon fiksi një nga ato termat e rëndë të akademisë që i bën njerëzit të ndrojnë stacion. E drejt. Çfarë do thotë kjo konkretisht për një njeri të zakonshëm që thjesht po përpiqet të gjejë pak qetësi gjatë pushimit të drekës? Le ta thjeshtojmë, sepse është vërtet diçka thelbësore dhe thellësisht praktike. Empirizmi në shkencë nënkupton njohurinë që vjen nga vëzhgimi dhe eksperimenti i drejt për drejt, jo thjesht nga leximi i teorive, apo jo? Po, nga testimi. Kur flasim për empirizm shpirtëror në këtë poezi, poeti nuk po thotë Zoti është dashuri, sepse kështu e lexova në një libër dogmatik, apo sepse kështu më urdhroi një prift ta besoja. E qartë. Përkundrazi, ai po thot, unë zbatova metodën shkencore në laboratorin e mendjes sime, krijova mjedisin e heshtjes, kërkova praninë e atit dhe rezultati i drejt për drejt, i vërtetuar dhe i eksperimentuar që prodhoi ky kombinim, ishte dashuria, dhe rrjedhimisht një lumturi e pakrahasueshme. Besimi këtu paraqitet jo si një listë rregullash të ftohta, por si një përjetim i gjallë, si një organizëm që merr frymë.
Një formule testuar. Eksakt, një formule testuar që kushdo, pavarësisht formimit, mund ta provojë vetë. Por le të kthehemi pikërisht tek ajo për cilën folëm në fillim të këtij eksplorimi. Njerëzit ende e kanë tmerr ta bëjnë këtë eksperiment që po thua ti. Po, frika nga heshtja është reale. Kanë frikë të bëjnë hapin e parë, që është mbyllja e asaj zhurme. Është tamam si ajo analogjia e qenit në një dhomë të errët me një pasqyrë gjigante. Zhurma e përditshme, do me thonë, njoftimet e pafundme në telefon, muzika në sfond sa herë jemi në makinë, bisedat sipërfaqësore, të gjitha këto janë mënyra jonë për të ecur me syt mbyllur rreth asaj pasqyre. Për të mos parë veten. Sepse kemi terror se nëse ndalemi, qoftë edhe për pak minuta, do të përballemi me defektet tona, me dështime të shkuarës, me boshllëqjet që përpiqemi t'i fshejmë çdo ditë nga të tjerët. Ne mendojmë se në heshtje, zëri vetëm që do të dëgjojmë është zëri ashpër i ndërgjegjes që na bën me gisht dhe na thot shiko sa i papërsosur je. Dhe di çfarë, ky është ndoshta iluzioni më tragjik i njeriut modern. Frika se në qendër të qenies son gjendet vetëm një gjykatës i ashpër që mezi pret të na dënojë. Po si trajton këtë frikë kjo poezi? Ajo e merr këtë frikë dhe e përmbys tërësisht nga themelet. Çfarë të thot poeti, kur më në fund të lodhesh së vrapuarit, kur të dorëzohesh dhe ta lejosh vërtet atë heshtjen të bjerë, kur të hapësh sytë dhe të shikosh thellë në ato pasqyren e brendshme, a i di çfarë ndodh? Çfarë? Nuk do të gjesh dështimet e tua që të tallin, nuk do të gjesh as atë zbrazëtinën e errët që e ke aq frikë. Do të gjesh atin, do të gjesh këtë mikpritës hynor që faktikisht ka qenë aty gjatë gjithë kohës. Ua! Duke pritur. Duke pritur me një durim të pafund, po. Dhe mbi të gjitha një preni që refuzon kategorikisht të flasë çdo gjuhë tjetër përveç gjuhës së dashurisë. Mund ta imagjinojmë lehtësimin atij momenti. Është e jashtëzakonshme. Të hysh në atë dhomë, tërësisht i përgatitur për të gjykuar, i armatosur deri në dhëmbe me justifikime për gabimet e tua gjatë ditës dhe pa pritur të përballesh me një prani që nuk të kërkon asnjë lloj llogarie, që thjesht të thot të kuptoj dhe të dua. Asgjë më tepër dhe asgjë më pak. Është pa dyshim diçka që mund ta transformoj plotësisht mënyrën se si dikush e përjeton ekzistencën e vet ditë pas dite. Dhe aty gjendet burimi i vërtet i asaj që poeti e quan të jetosh më se i lumtur. Shiko, lumturia këtu nuk portretizohet në asnjë moment si mungesës tuhive jashtë. Bota vazhdon të jetë po ashtu. Zhurma dhe kaosi jashtë dritares do të vazhdojnë, tërmetet sociale dhe problemet e jetës nuk zhduken asnjëherë, si me magji thjesht se ne qëndruam në heshtje, por një person që ka zbuluar këtë dhomë sekrete brenda vetes, faktikisht ka gjetur një qendër graviteti krejtësisht të palëkundshme. Një lloj spirance. Tamam ashtu. Çfarëdo që të ndodh jashtë, ata e dinë se brenda tyre ekziston një vend strehëm ku heshtja, prania hynore dhe dashuria jetojnë në një simbiozë të përsosur. E kupton tani? Ky nuk është thjesht një mesazh abstrakt fetar, as një leksion filozofie, është një kur, një antidot konkret për ankthin ekzistencial të kohës sonë. Është pa diskutim një ndryshim themelor i paradigmës. Për ta përmbledhur sadopak këtë vizatim kaq kompleks dhe të bukur që bëm sot, mendoj se mund të thuhet që ne jetojmë në një shoqëri që predikon pa ndërprerje lumturinë përmes mbledhjes. Lumturi përmes shtimit, po. Do me thënë të mbledhim sa më shumë para, të shtojmë më shumë djegës në rrjetet sociale, të marrim gjithmonë më shumë vëmendje, të prodhojmë më shumë tinguj në mënyrë që dikush dikur të na dëgjojë. Por dhe kjo është ajo që më goditi vërtet kjo poezi, ati, heshtja dhe dashuria. Na ofron rrugën e lumturisë përmes zbritjes. Heqjes së të tepërtës. Fiks, t'i heqim zhurmën. T'i heqim shtresat e egos dhe atë nevojën kronike për t'u dukur. Dhe vetëm kur pastrojmë të gjitha këto frekuenca të panevojshme, zbulojmë atë që është thelbësore. Një plani intime brenda vetës, e zhytur thellë në heshtje, e cila e sheh botën vetëm përmes një lentije, asaj të dashurisë. Jam plotësisht e mendimit që ky është thelbi, dhe teksa reflektojmë mbi mekanizmat e këtij transformimi, mendoj se vlen të ndalemi një moment dhe t'i drejtojmë vetes një pyetje pak më të gjerë, mbase një pyetje filozofike për ta mbyllur këtë diskutim. Për çfarë pyetje ke fjalën? Mendoje pak, nëse poezia e vërteton se gjua më absolute, do me thënë e vërteta më e thellë, hynore dhe thelbi i vetë dashurisë,
ndodhin vetëm dhe ekskluzivisht brenda kësaj heshtje absolute, atëherë çfarë ndodh me ne? Çfarë ndodh me përpjekjet tona të pafundme për të shpjeguar botën me fjalë? Nëse hyje komunikon atë që është më e rëndësishme në univers duke mos përdorur asnjë lloj fonetike njerëzore, a mund të nënkuptoj kjo se vetë gjuha jon, me gjithë fjalorët tanë të pafund, debatet dhe fjalimet tona madhështore, nuk është gjë tjetër veç se një hije zbehtë asaj të vërtete. e lët hapur si pyetje. Është vërtet për t'u menduar. Ndoshta të gjitha fjalët e botës janë thjesht një përpjekje e pafuqishme për të kapur një thërrime të vetme të asaj të vërtete. Një të vërtetë e cila mund të kuptohet plotësisht vetëm në atë moment kur ne mësojmë më në fund të mos themi asgjë. Kur guxojmë të lejojmë që qetësia të marrë kontrollin e plot. I that në mënyrë të përsosur. Kjo mbetet pra një sfidë e hapur për çdo që tenton gjithmonë t'i largohet qetësisë. Çfarë humbasim vërtet kur refuzojmë të dëgjojmë të vetmen frekuencë që ka vërtet rëndësi? Të falenderoj jashtëzakonisht shumë për këtë eksplorim thellësisht të nevojshëm sot. Ishte kënaqësia e imja. Kjo është pra një ftesë e hapur për të gjithë, për të gjetur atë hapësirë të vogël në jetën e përditshme dhe, si më thënë, për të lënë më në fund heshtjen të flas. Dëgjojmë